Pak ditë pas arrestimit të kryetarit të bashkisë së Lushnjës dhe punonjës të tjerë atje nga SPAK për abuzime me tendrat, kryeministri Edi Rama zhvilloi një takim me kryetarët të bashkive dhe u bëri thirrje të zbatojnë ligjet që të mos bëhen objekte timesh nga struktura e posaçme antikorrupsion. Zoti Rama tha se kriteret e shtuara ENKA-s në tendra, si kostume me porosi përfituesit dhe mungesa e garës në tendra, janë një dikuri që duhet të marrë fund bashkë me rrushfetet dhe korrupsionin. Se kush luan me taksat e tyre? Kush fut duart në xhepat e tyre? Kush shkel drejtën e tyre për të qenë të barabartë në konkurrencë dhe të shërbyer me dinjitet, është thjesht i vetëm me avokatin e vet personal për ballë drejtësisë. Kryeministri Rama tha se ekziston një vije kuqe mes njohjeve personale dhe partiake me bashkiakët dhe shkelcëve të ligjit, ndaj bashkiakët të mos përzihen me prokurimet publike, të mos luajnë me një zjarr tha ai që do të bëhet gjithnjë më përvolues. Zoti Rama shtoi se bashkitë kanë qenë indiferente edhe ndaj kërkesave për të përmirësuar punën e tyre, edhe kur kanë patur këshillime nga agjencia e prokurimeve. 88.5% e procedurave ka rezultuar me problematika në hartimin e kritereve. Bashkive përkatëse u janë dërguar rekomandime precize nga agjencia e prokurimit publik. 52.5% e bashkive nuk kanë reaguar dhe nuk kanë bërë asnjë reflektim në proces të rekomandimeve teknike të agjencisë prokurimit publik. Por organizata monitoruese Open Data Albania i tha zërit Amerikës se bashkitë nuk janë sektori më problematik sa u takon tenderimeve abuzive. Drejtuesja organizatës Open Data, Aranita Braj, e pyetur nga zëri Amerikës, deklaroi sot se tenderat e qeverisë u akalojnë bashkive për sa u takon mungesës konkurrencës, anullimeve të përsëritura, negocimeve dhe mos respektime afatesh. Vërtet, bashkitë kanë nivel 30% tenderave me risk për korrupsion dhe abuzime, thot ajo, por bashkitë nuk janë sektori më problematik. Sipas Open Data, me të njëjtën metodologji janë 40% e tenderave të sektorit të shëndetësisë që vlerësohen me risk të lartë për korrupsion dhe klientelizëm, po ashtu paraqiten edhe tenderat të autoritetit të rrugëve apo të fondit shqiptar të zhvillimit, të cilat karakterizohen nga përqendrim fondesh në pak biznese. Këto tendera kanë skualifikime të operatorëve që ofrojnë vlera më të ulta, duke lënë fitues ofertat e larta, thekson Open Data Albania. Problematika dhe me defekte të mëdha paraqitet edhe fondi i rindërtimit pas tërmetit, kur në vitin e dytë pas fatkeqësisë janë përdorur miliarda lek që kontraktohen me procedurë të kufizuar pa garë ofertash, me afate vetëm 10 ditore për paraqitje interesi. Për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.